Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslimin kathira. Allahu Jalla wa la falendrojm. Vetëm për ndihmën dhe falë kërkojm. Lavdat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjitha që ndjekin rrugën e tyre dhe ndit në fund të kësaj bote. Të ndërëllëzër, dhe dërëzëm edhe sot me lene Allah të manuar në këtë pjesë të kësaj ditë të bekuar të gjumas, me një thënje të radhës nga thënjet e njerëzve të menqër, njerëzve ditur, njerëzve të formuar, të edukuar, njerëzve që konsideruan të suksesrëm jetë në kësaj bote, por me kuptimin gjithë përfshirës të suksesit, të cilët të ishin të suksesshëm edhe në raport me Zotin Xhelleu Ala, po edhe në raport me vetveten dhe në raport me të tjerët. Andaj, kemi përmendur se sa janë këto thënje të rëndësishme për neve dhe sa janë domethënëse. Kemi trajtuar disa thënje të njeriu të madh, me peshë të veçantë në Islam, Ebu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu. Pas të kemi marrë disa thënje të Omerit, radhiyallahu anhu, dhe do të vazhdojmë edhe sot me një thënje të rëndësishme që e ka thënë Omeri, radhiyallahu ta'ala anhu. Omeri ka jetu dhe ka vepru në udhëzimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë nga shokët e afërm të tij, andaj edhe thënjet e Omerit janë realisht një lloj manifestimi i kuptimit të drejtë të udhëzimeve që i mori nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Të imam takimin e kaluar thënë në Omerit se të jesh i ngadalshëm në çdo punë është e pëlqyer, përveç në punë të mira. Ne kemi sqaruar se njeriu do të thotë si duhet të jetë i ngadalshëm, i matur në qëfarë fusha, dhe kur duhet tjetë i nëzituar. Jo nëzitim që nënkuptan punën shkel e shka, por të nëzitan punët mira që mos të mendohet dy herë kur bëhet fjallë me bo një punë që është të dëbishme. Dhe kemi përmendur se njënjët në kësë e botë e shpeshara, këto dy gjyre kemi të përmbysura. Ndo është ta nëzitojmë, e ngutemi ku nuk duhet me nëzitu, ndërsa vënohemi edhe i shtyjmë punët atje ku nuk bënë me i shtyjë dhe nuk bënë me uvënua. Prandaj, me gjyku për njerëzit, duhet tjetë shumë nga dalshme. Duhet tjetë proces shumë, dhe më thonë, i menduar mirë. Por me i ndihmu njerit, s'ki qka u menu. Njëmaj, nga sa dhe punë e mire. Prandaj, këtu e nga to që duhet i kemi parafysh se, kur duhet dhe kur ështot e kur ështot. Në këta njështë me anë që këtu në këtu mësime në i kanë do. Nga thënjët e me anë qëra të Omerit, radhjallahu anhu, është një thënjë që ka të bëjë edhe me ledzimin e duhur të ngjarjeve njëtë. Në gjdo kujpineve, në mëngjes, në mesdit, i ndodhë ngjëra, të këndshme dhe të pa këndshme. Por, a ndodhë të ndërru dhe zërë që në fillim të ngjarës saktuar, ta përjetojmë një gjë të pakëndshme, pastaj dikur më vonë të dele këndshme, ndodhë, përse. A ndodhë përshamu që njëri me menu se që kjo punë është bëllë kja që bëllë, po të të mëhonë ko ka konë mire, përse. Ose këndër ta, me menu për një punë që është e mirë, o zëtë mundësëmë, o zëtë mundësëmë, e edhe më vonë e kuptonë, thëtë shëqyrë që Allah isa mundësëj, ko ka konë maherë që së bëllë. Na gjithë na këna kësu përvoja, e bo me bo muhabet me një tërin, po e ka mundu një, e ka ja një, gjithë kush e ka ka i përvoj në këtë aspekt. Andaj, lidhë me këtë Omeri, ka thonë, radhiyallahu ta'ala anhu, ka thonë, nuk më bënë përshtypje se a jam i disponuar, apo i pa disponuar, kërshi në gjarës e saktuar. Nga se, dobi e kësaj, nuk është në dorën time, nuk e diju në apër. Do me thonë,
mund tjetë një gjarë e caktuar, për mu e pa këndshme. Mund tjetë një gjarë e caktuar, për mu e këndshme. Kja disponimi jam së mba përshqipe shumë, unë nuk shuji në disponim, unë nuk shikaj në pranimin tem të kësaj një gjarë, jo. Unë shikaj për te i kësaj. E ku shikaj në meri? Shikaj në caktimin e Allah të barë këtala, i pajtuar me caktimin e Zotit. Dhe jo rëllëherë, të në rëllëzër, shfaqen probleme, keq kuptime të caktimi Allah të barë këtala. A ne edhim se të besuar në caktimin Allah të është shtyllë për shtyllë dhe timanit. Dhe me besu në caktimin Allah të nuk është një sen që mirë është, kusht mundet burra besoni, e së kështës. Jo, shtyll. Në anë është shumë rëndësi. Pejgamberi sallallahu sallam, kër është pytur, qka është imani, qka është me besu, ka thonë, në tu mine billa, dë besosh në Allahun, vë me la i këti hi, dë besosh në me la i këtë Allahun, vë kutu bihi, dë besosh në libet Allahun, vë rusuli, dë besosh në të dërguarit Allahun, ul jomil akhiri, dhe besasht në ditën e gjykimit. Do, nga vdekja, e rinjallja, e logaridhenja, e gjeneti, e gjehenemi, këtë jënë këto pjesë të besimit që nuk banë absolutisht me pas asë një lejë rezerva për mdyshje, me bindje. U në tu mine bil kaderi, khajrihi wa sherri. Besasht në caktimin e Allahot. Të erë ty i sheshëm, a i pasheshëm. I këndshëm për ty, apo i pa këndshëm? Ti kemi me besu. E qëka nëmë kuptëm me besu në caktimin e Allahot? Qëka nëmë kuptëm? Nëmë kuptëm të jesh i pajtuar. Nëmë kuptëm të ndërmarrë të gjitha masat e duhura për me endryshu situatën. Të japësh mundin maksimal. E kështë më rrënë. Për një ka këtë kuptime? Qëfar këtë kuptime ka? Mas pari këtë kuptime ndodhin të ndërmarja masave, të sebepet. Nësa njerëz nuk i ndërmarin maset uhra. Nuk punan, nuk angazhohet, nuk përpjekjet, nuk ledzan, e kështu më radhë, nuk mësan. Dhe pas ta i thëtë, qështë e ka qëkru Zotja? E atë nevina doke qëfar muslimani qëkru. Heq gales për ka, asë punan, edhe asë mënohet, edhe ketja kalon Zotit. Jo, lazim, gabim. Injërimi i shkaqeve, injërimi i shkaqeve dhe përbuzja i shkaqeve, dhe mos ndërmarrja i shkaqeve është gjuna. Dhe është pastaj të argumentuarit me caktim të Allahut, pa ndërmarrën e mosave, është një lloj shpifje ndaj Zotit Gjellë Vala. E pas një kujdes, ne ndërmarim masat uhra. Mirë po, shikaj që ta misi është mesatar, i regulan qëtët mënyrë të bukur. Ne kërë ndërmarim masat e caktuara, për marrë një sukses, ne nuk besojmë se këto masa kanë me vendosë për suksesin. Po ne besojmë se këto masa janë shkakë. Ndërsa, sa do t'jen këtë masa funksionale dhe sa do t'a mundësojnë arritë në qëllimit, vendosë kush? Allahu Gjallahu Ala. Gjithë kjo është ndorë në t'i jepëtëm. Dhe unë kur i ndërmarë masët e duhura, dhe unë kur përpjekem e munduhem, dhe nuk ndodhë pikrisht që këmë kërkune, atër që ka them? Pajtune me saktime Allah. Allahu e dinë masmini pëse nuk u bo kjo punë. Allahu e dinë masmini pëse nuk ndodhë kjo punë. Kështu që shumë e prita, me Allahën i në... Pastaj, ka gjirat saktuara që nuk mund shme ndërmën masa. Ska që ka ndërmën të, ka marë fund. Keq ardhje është në kundërshim me caktimin e Allahët. Nuk po thëmë mërzia, po një fallim mos pajtimi është i keq. Për shambull, nëse një njëri vdes, një afër mi t'ka vdek, a mund është me ndërmarë në i masë saktume për mështë me dek? A mund është?
Së mund është. Ka marë fund. Këtu du më pajtu me caktime Allah. Që ka që ka caktu Allah, mërzia është, ama na, imi të pajtuar ma që Allah të barë këtëra ka caktuar. Dhe kjo që të cënë shpirtin, dhe kjo pastaj lehtëson dhimbjet, dhe kjo pastaj mundëson të vazhdojt atutje, e kështu më radhë. Nga si imi të bindur se tër atë që Allah ka caktuar, nuk i ka bërë askujt për drejtësi. Dhe askujt nuk i ka ndodhë, dhe më thonë, pa të drejtë. Nuk ka ndodhë përveç se me dijen e Allahut dhe me lejen e Allahut, i cilë është i gjithdijshmi, i mëshirshmi, i buti, bujari e kështu më radhë. Andaj kjo është mesatarja. I ndërmarim masat e duhura. Mundojmë dhe përpjekim e tërin të fund, mirë po, nuk i shenjtënojmë masat, nuk jo japim masave, sebepeve, dunjas, cilësin e vendimarjes, jo. Por e nante tërë, nuk i neglizhujmë masat, nuk i neglizhujmë sebepet, mundojmë i marrë dhe një fatë. Të ndëlezër, Muhammedi sallallahu alaihi sallam, kër është njësë me u shpërmbull nga Mekja në Medine, edhe një, Higjëretin, kemi folë gati çdo vjet e shpeshtare për Higjëretin, shpërngulje e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nga Mekja në Medinë, kur është shpërngul. Ka qenë pejgamberi Allahut. E para. E dyta, ka dalë me mbrojtje fenë Allahut. Ka dalë me lejen e Allahut. Apo. Ka dalë i dëbuar dhe si i bëm pa drejt nga popullit dhe nga veni tjetër. Gjitha këto. Dhe ka mujtë me onë, unë e përshkaj tash për Medine, jësë po më dëni mu, Zotë i këmë më mëronë për juve, edhe asë një sebebë mëse marë, asë kur gjëqë, veç më njësë për Medine. Aja ka bëjshë për ka mërësën? Ja, apë. Vëllajt në vëzër, që ditëni, edhe kemi spjegu disare, habitëni, qëfar masa ka ndërmarë pejgamberi s.a.s. me shku dhe Medina. Thu që këniri, me bo me i lezu vëq masat, për shambull, me bo një test. Hjekja Muhammedin s.a.s. Hjekja Higjëretin, hjekja Mekën, hjekja Medina. Thu një njëri që është të me thonë. Ishtë pa njësë për një veni me një veni me shku, të së pëtim për kam bëhet fjallë. E ja ka bojë që shtu, ja ka bojë që shtu, a, të paska te pru, burë, dojmë dë masë e merë, po shumë e paska tjerë, apo. Me po më spedi për kom bojët fjallë, apo. A mundë me thonë që pejgamberi e sësëm s'ka pasë në bështetet mjaftu shumë në Allahun, a mundë me thonë, larga saj. Në bështetje dhe bindje të pjot në Allahun, a me gjithatë, në bështetje në Allahun, bindje në Allahun, nuk e ka pengu me ndërmarë të gjitha masët e mundshme. Që në mrena asaj që është lejuar. Mrena të lejuarës. Që ka bo? Mas pari ka dalë fshehur azi. Su dalë të burë, më që unë jëmë trim, edhe në pasaktu, Allah me mnalë, ka me mnalë. Unë e komi ju kalzu. Ja, s'ka thonë kështë. Që ka caktu Allah, nuk e dim. A mëna duhet me marë sebepet. Nga sebepet e suksesit me dalë, është më shëft me dalë. Se si të delë publikisht të kapin, dhe ka bo më shëft. E ka kërku që është të situata që me dalë, fshihur azja, po. Që ka po? Tjetër, është dashtë me pas, deve, se në komë nuk shkuat 5 km. Jetë gjustu dhe, e ka marrë devën, s'ka thonë pakun e në komë, pak me lashet më shtynë, ja, s'ka thonë kështë po. S'ka thonë. Pastaj, e ka zgjedhë një njëri që, ja ka zonë udhën, a përën. Më ditë udhën, shketinat, është udha, një erë me fry, e mblen udhën, zina ke udha qëto, a ke qëto, e shketinat, sa. Ka marrë njërë në dishëm që i një udhë mirë, një mësu udhën. Përpëse? Edhe pse aj njëri që i ja ka mësu udhën, së konë mësliman. Së gale, a është i besu shumë, a krymë punë, së prish punë feja ti të është në këtë rastë. Nga se bepet. Pastaj, të në vëzër, kur ka dal nga Mekeja, nuk ka dal ka rruga për Medine.
Jo. Ka dalë për rrugën për Jemen. Në të kundërtën. Si për shemë më dosh njeri me shku, më dosh njeri me shku në Prishtinë, apo? A më mira, për shemë ka veriju në atone, tani të mulirë dikun tjetër rrugë, dikun me dojtje. Këtë kundërtën. Që mja u pështilë komplet, korejshët me i kësë se ka për shkrapën. Se bep. Kë mas. Me pas plani sukses. Pastaj, nuk ka ullëtu direkt, ka dal nga Mekja në anën e kundërt, edhe pas disa kilometra është në mshef në shpil. Me thonë, pejgamberi për mshefët, për kujtë për mshefësh, delë mura më, ka caktu zotin me t'kapi, ha, s'ka poj, kështë, në një meqëm. E ka kuptu që o caktimi Allahot të zëgjë, e kuptani, mi marë masët e duhra, është mshef në shpil. E ka mbo organizimin qështë dëmonë perfekt. Nuk ka pas shans me i kapa, po. Kanaj 30 shpil. Vajzë e Bubekrit, Esmaja, radiallahu anha, ka pas me e pru bukën, apte. Po se ka pru e bukën me ndurën me i shpil. Jo. Ka vendus, që i vendusin këto anësha që i ka pasu drasat, i ka virën ta, i ka lidhë mirë, edhe ka pasu në i fustoni. Se ka vrej që i përbanu shqima, po. E fshehu razi me vlaun e saj, djalën e Ubekrit, e kanë futur ushqimin atë. Pasa kanë lënë largu ata, bariu i Ebu Bekrit, gjitha këtu, bariu i Ebu Bekrit, uar me dele dhe me deve, ka shkel, ka shkel ata, mos me pa fërkem njerët për me të mbetë fërkem ata, ka vëzhva për. Kejtu se bepe! Mëse pa dikush i komt, kejtë mëse bepe të ma, i kjaru komt. Gjithë që ka okone menume, gjithë që ka një planifikume, tiri në fund, që ka qenë pejgamberi sasar, që shtu o kaderja, ti merituja, ty që ta kanë, leja Allah që ka caktua e nazdim, ama ti merituja. Kanaj 30 apë. Pastaj jën afru diri ti, diri a shpelës, jën afru. Mirë, po kënë afru diri nga të, edhe ka thonë Bubekër, ja Rasulullah, veç kom me i këshur, kanë me në po. Ata në këndu kjo qështë në shpjellë, veç me kjo qështë e kom nashojnë. E, kër i ka marë se bepet krejt, edhe kër mundu këtë me bojqë në mas mirë, që ka thonë? La të hëzën, inë Allah me ana. Ja, tash mos ki kalle, tash Allah është me neve, tash Allah në arunë, se ne këna bojqë, këna thokën neve si njerëzë, jena dalë për hatër të zotit, Allah është në hubë kur. Allah mundin hush nuk e qanë kur, pse? Jena mununa, jena qunë me rabë të shpise, me deve, me dele, me tëre, këna marë me marë se bepet. E atërë Allah Gjellë Ola nuk zhënjë në fërë, dhe rga sërë. A më kërë mërë se bebet. Bine të nërëzër, karë ku e zonë të jemi në fundë, thëtë Ebu Bekri, radiallahu në thëtë, shikane, pejgamberin s.a.s. njërin ma trim dunja, ma të gudzim shumë, ma besimtar, njëri u që ka qenë më i mbështeturin në Allahun të barë këtala. Që kë, thëtë Ebu Bekri, në gjiteshim në majet shpilës e shpilës e kon ku më shqirë pejgamberi sotë, thotë në gjitej dhe nuk shkelte me shputën e këmbës kështu, po shkelte me anën e këmbës që mos linë të gjurëmë ka pëngjitën në shpilë. Edhe këtu kështë të kujdesë, që është pëngjitët pejgamberi sotë, se pepit më nërëmë. E kur këtu i merë kejtë, ta një mos s'ki që ka më rizërë, unë e këmbo të amënë. Qëka të që të ndodhë, që është Allah pas ka saktu, me sigur kështë hajrë, e kuptojnë e këtë hajrë, po ma vonë dikur e kuptojnë, është me sigur jetë. Që është të besëm të rjetët, a i krymë punë të veta, a i qërë ligjime të veta, që ka caktu Allah është Allah, nuk është e jona. Apo, na dhe të marrë vërë që ka caktu Allah, këna baj këtë punë i krymë. Këtë të punë të tua. E në veqë anërështë të në dhezër, nuk bëm me luqë e shejtoni me namashtu të caktimi Allah, me braktis në obligime, vapëtëm. Me falë namazën, te i te ka qëru zote, jo, a ka qëru më te, namaz. Do mund, falja, namaz, është në Kurani është rrume, ka marrë fund. Ti kur ki me bota, është të realitet. A të vengon dikush, a të nalë dikush. Me jek një të keqe që jetë të e bo, a të nalë dikush me ka të keqe. Përsham me thonë dikush, hoq, unë e po du me lunë këtë keqe. Po, me zërë dikush për ma, a, sa me zërë? Sa me zërë? Aja që ka është me zërë me imponim, s'ka gjuna. A ka bova kia një herë të nëzër,
dikush me dash me armë u fanë gjami, ama një force pa dukshme, që po dhjën qëfar, me thonë caktimi Allah, mas me limonë të halasë e ki vakëtën ti, me thonë dikush një zonë më ardhë, halasë të caktu për ty jaranë, mas dy muaj dush marë në gjami, apo a kja kështu? Jo, adhe në gjami falë, kry punët e tua, të kry obligimet, e pas te e mërë është qërkonë caktimi Allah të barëkot halam. Dhe një du të marë se vepet, du të më rujtë, du të më mësu, du të më angazhu, du të më punu, du të më ndërmarë gjitha masët e të duhura. E në fund, me thënë jarab, kjo ke pirovi të ndopt, që ka që mu të anë me bo? Tirat, dhe një më të jazat, ty në mështetë. Që kjo është kombinimi i duhur mes veprës, angazhimit, ndërmarës e masëve se vepeve, dhe mbështetis në Allahut, dhe pajtimit me caktimin Allah të barë e këtala. Për dhe Omeri tha, që kështu kërë të i bëj punt? Nëse këm gale është e këndshme, është e pakëndshme. Gjase nuk dihun ku është hari. Mund të jetë hari në ato që janë të pakëndshme për mua, e mund të mos jetë hari në ato që janë të këndshme për mua. Nuk e dihun e. Nuk është disponim jema i që përcakton dëmin e dobin. Jo. Por aj që përcakton është Allahu te barekuhu teala, për da jemi knaqë me caktimin Allahu xhala xhelaluhu. Kjo është një nga thënjet e urtë të Omerit, që ka ende shpjegim për të, po shpresoj që ta bëjmë inshallah këtë thënje apo tjetër sidoqoftë në javën e ardhshme me thënje të reja inshallah. Allahu na mëson që ta kuptojmë këtë fesë duhet. Të ndërmarrim masat, të jemi serioz, të jemi konstruktiv, të jemi të formuar si duhet, të japim mundin tonë dhe pastaj në Allahun të mbështetemi dhe të jemi gjithmonë të kënaqur të pajtuar me caktimin e Allahut te barekuhu teala. Caktimi si na bën aktiv, bindje që na bën produktiv, e jo neglizhent dhe përtasa dhe që të ikim nga përgjësia në emër të caktimit të Allahut, nga se kjo është mëkat dhe është keq kuptimi i fesë. Zoti ju shpëlbiet me kaq për të fund. O sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimin katheer.